Përshëndetje, sot kam vendosë me përgatit turshi me speca të njohur si qara ose zharana. Specat para prakisht i kam pastruar me uj edhe i kam lanë me okullu. Tani po ja heqi bishtat, pra të gjithë specave qara ja hekim bishtat. Pra si në video. Mundeni me përdor, pra qara djeks ose pa djeg, të kuq ose të gjelbërt, pra mbaret nga shija dhe dëshira juaj se si dëshironi me i përgatit. Të gjithë specat qara do t'i vendosim në pllakën e shpuretit dhe i pjekim vetëm pak, dersa të bëhen kështu pucka, ne i themi këtu pucka, pra, si që po e shikoni ju në video, pra, kështu duhet të piqen. Pra, do t'i kontrolloni, sepse shumë shpejt pra piqen. Ja, kështu edhe, pastaj do t'i hjekim, pra, dhe do t'i vendosim në një enë që të zbuten pak. Pra, i lojmë në një enë, ja, kështu. Si në këtu që për e shikoni, edhe pak kanë me uftuf, edhe kanë me uzbut pak, për shkak se janë pjekur. Tani na duhet pra majdanos, edhe gjithashtu na duhet hudhër, pra hudhën e kam prerë në copa të vogla. Tani e marim një spec, qar edhe kështu e prej unë, sepse dëshiroj të kontrolloj në qoftë se speci është i krimbur ose jo. Nëse nuk është i krimbur, pra do t'i shtim në mbrenësi vetëm një pjesë të hudrës, ose ju mundeni edhe mos me shti në mbrenësi dhe vetëm ja shtoni pastaj në kavanoz. Pra, i vendosim në kavanoz në këtë formë këtu, si që po e shikoni në video, me çdo spec do të veprojmë në të njëjtën mënyrë. Besoni që janë speca qara apo zharana që kanë shijen shumë të mirë. Gjithsej, pra, unë për këtë recetë do të përdor 1 kg e gjys qara, një tuf majdanoz dhe gjithashtu disa thelpinj hudhre. Pra majdanoz i shtoni, një rend speca, një rend majdanoz. Pra si në video, unë do të veproj me të gjitha specat në të njëjtën mënyrë, por mos harroni që duke i vendosur në kavanoz, ti shtepni nga pak, sepse këto edhe kur pushojmë pra bien pak të poshtë. Në këtë mënyrë, kavanozi do të mbushet me më shumë speca qara. Gati e kemi në fund pra kavanozin e parë, gjithsej do të na dalin 2 kavanoz me 1 kg e gjys qara. I shtoni hudhën nëse doni pra, ose në mbrenësi ose kështu pra ja shtoni si në video. Edhe rend speca, rend majdanos. Tani pasi kemi mbushur të dy kavanozët, do të vazhdojmë t'ja shtojmë pra sheqerin. Në secilin kavanoz shtojmë nga një lukë të gjelës me sheqer. Pastaj shtojmë nga një lukë të gjelës me krep. Pra, në secilin kavanoz shtojmë nga një lukë gjelë me krep. Po ashtu do të shtojmë edhe uthull 9%. Gjithsej, në një kavanoz do të shtojmë 5 lukë të gjelës me uthull. 5 lukë në njërin kavanoz dhe 5 lukë në kavanozin tjetër. Nëse do të përgatit një më shumë, pra se cilit kavanoz do të shtoni nga 5 lukë uthull 9%. Tani, ja shtojmë gjithashtu edhe vajin. Në një kavanoz do të shtoj 6 lukë të gjelës me vaj. Mund të shtoni edhe vaj ulliri, por edhe vaj lule dielli. Tash, pra, është gati, i mbyllim me kapak, fort. Shikoni uji pra se si ju del pra. Uji specave, pra me lëngun e vetë kështu,
i shkundi mirë që të përzihen mirë specat qara ose zharana dhe pastaj i vendosim në një tenxhere ku do bëjmë edhe mbylljen hermetikisht të kavanozëve ose do t'i vakumojmë pra kavanozët duke i vluar kështu për 5 deri në 10 minuta. Gjithmonë pasi t'i heqim nga tenxherja, sigurohuni edhe një herë shtrëngoni fort kapakët sepse munden me marë ajrë edhe pastaj me ju prish pra turshia. Në këtë rast, nëse ju i shtrëngoni për së dyti, pra pasi keni zjerun nga tenxherja, kapakët do të shtrëngohen fort edhe mbyllja hermetikisht do të bëhet shumë shpejt edhe shumë lehtë. Pra, i ktheni përmbys, i mbuloni me diçka, qof me një pecet ose me ndonjë gjë tjetër dhe kështu i leni derisa të ftohen. Pasi të ftohen, është me rëndësi që gjithmonë ti kontrolloni nëse janë mbyllur hermetikisht mirë ose jo, sepse nëse nuk janë mbyllur mirë hermetikisht, atëherë mundet me u prish turshia, pra gjithmundin që e kemi bë, na shkon hoq. Kontrolloni fort kapakët, nëse janë të fort, dhe nëse kapakët kanë shkuar të poshtë, kjo do me thënë se kavanozët janë mbyllur mirë hermetikisht. Kjo është një recetë e turshisë që ja vlen ta provoj çdo kush. Pra, mos e leni pa e provu, sepse bëhet shumë e shishme dhe është pa konzervues. Kjo ishte edhe receta ime e radhës. Deri në recetën tjetër, mirëmbëjtje.